Miqtë e mi, mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesdi do jemi në shoqërinë e emisionit Me Zemër të Hapur, ku disa ditë pas ngjarjes së rëndë të ndodhur në fshatin Vidhisht të Bashkisë së Roskovecit, jemi drejtuar këtij fshati për të kuptuar më nga afër dinamikën e ngjarjes së rëndë të 12 prillit. Grupi ynë me nënkrye gazetaren Anila Hakmataj dhe operator Klodian Shenën kanë udhëtuar drejt këtij fshati dhe kanë takuar të dy familjet nga afër. Ndërkohë që Anila Hakmataj ka bërë edhe përshkrimin e ngjarjes, por fillimisht ne do japim një insert prezantues të asaj çfarë ka ndodhur, një reflektim tonin si redaksi dhe më pas rikthehemi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por kësaj radhe do të flasim me intervista të shumta të kryera pikërisht aty ku ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë. Do të flasim nëna e Fationin, xhaxha e tij, por njëkohësisht kemi edhe materiale të tjera të përshkrimit të ngjarjes, çfarë ndodhi mes ditën e 12 të prillit, por dhe familjarët të Merushës kanë dhënë mendimin dhe opinionin e tyre në lidhje me këtë ngjarje. Detajet të tjera sa më shumë gërmojmë në këtë histori, aq më shumë dalin detajet të cilat na trondin. Javë më parë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur na kanë gjallur dyshime dhe grupi ynë i xhirimit ka vajtur pikërisht në Vidhish, ku ka folur me banorët të fshatit, me protagonistët kryesor të të dyja familjeve, me ata që njihin ngjarjen nga afër, me bashkinë e Roskovecit, me policë të zonës për të folur dhe për të hedhur pikërisht dyshimet edhe të opinionit që vrau besoi për herë të dytë Merushen, por edhe ata që paragjykuan daljen e Fation Hoxhës në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Zërat të cilët nuk e njohin nga afër këtë histori, por edhe zërat të cilët pretendojnë se e njohin nga afër këtë histori, ndoshta mendime kolegësh të cilët nuk kanë shkuar dhe nuk kanë penetruar pikërisht në zemër të kësaj ngjarjeje, ndoshta janë shpejtuar për dhënë mesazhin dhe opinionin e tyre në lidhje me çka tha Fation Hoxha në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Fationi është treguar maksimalisht i sinqert për atë çfarë ka ndodhur në jetën e tij dhe të Merushës. Këto i ka zbardhur pikërisht grupi i xhirimit. Thash edhe një herë kolega ime Anila Hakmataj dhe operatori Klodian Shena kanë qenë pikërisht në Vidhisht, aty ku ka ndodhur ngjarja dhe do t'japim hap pas hapi gjithçka që kemi zbuluar nëpërmjet rrëfimit të nënës së Fationit, ajo di shumë në lidhje me këtë ngjarje. Në fakt ka folur edhe shumë në lidhje për mikrofonin e emisionit Me Zemër të Hapur dhe të televizionit News 24. Për ta dëgjuar se çfarë ka thënë protagonistja kryesore, nëna e Fationit, në lidhje me çfarë ka pretenduar Fationi në këtë studio, me çfarë është folur në media, pikërisht mbas mesditës së 12 prillit, nëna e Fationit dhe bashkëshortja e autorit të kësaj ngjarje të rëndë ka folur gjatë. Ditën e sotme do t'japim edhe përshkrimin e vendit të ngjarjes se çfarë ka ndodhur atë ditë. Megjithatë, policia po qëndron në heshtje sepse Fationi në këtë studio ka deklaruar dhe ne kemi parë të gjithë telefonin celular që Fationi mbante. Ai telefon celular i Xhevahir Hoxhës përmban shumë gjëra në lidhje me ata që duhet ta parandalonin këtë ngjarje. Është pretenduar nga kolegët që Xhevahir Hoxha është dhunuar nga ana e Fationit dhe ne kemi shkuar për ta investiguar më nga afër, që nga policia dhe bashkia e Roskovecit të gjithë deklarojnë që Xhevahir Hoxha kurrë nuk është dhunuar nga ana e Fationit, edhe pse kuje fundit mund ta ketë kërcënuar, por policia dhe inspektorët e zonës kanë qëndruar në heshtje. Edhe pse familjarët e Fation Hoxhës dhe Xhevahir Hoxhës deklarojnë që ai së fundmi kishte shitur disa bakti, para të cilat nuk i ka dërguar kurrë në familje dhe fletë shoqja për këtë gjë, megjithatë ajo i jep një tjetër version, a është paguar inspektori i zonës dhe të gjithë policët që e njihnin këtë ngjarje, a duhet ishte parandaluar, sa i kishte paralajmëruar ngjarjen vetë Xhevahir Hoxha, pse i la të shoqes një shumë parash pikërisht për varrin e tij, këto dhe shumë detaje të tjera do t'i ndajmë sot. Sa më shumë gërmon në këtë histori, aq më shumë detaje rrënqëse nga kjo histori ne mësojmë. Me mua në studio zonja Margarita Kola, avokate dhe ndërmjetëse. Përshëndetje zonja Kola. Aktiviste e shoqërisë civile. Faleminderit që je me mua në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Besoj është një ngjarje që është vëzhguar nga ana juaj, jo vetëm për shkak të profesionit tuaj, por ti ke reagimin gjithmonë teksa kemi dhunën, por edhe vrasjen ndaj grave dhe vajzave. Faleminderit për prezencën fizike në këtë studio dhe për ballë teje, Eduard Tafa, kolegu juaj, por njëkohësisht psikolog klinik, një ndër psikologët më të vjetër të këtij emisioni. Faleminderit Edi që je me mua në studio. Unë ju ftoj të ndjekim intervistën e nënës Fation Hoxhës, pikërisht bashortes së Xhevahirit. E ndjekim këtë intervistë, ta dëgjojmë me vëmendje. Rikthehemi në studio për ta komentuar me të ftuarit e mi.
Atë dit ishit në toka tuaja që keni këtu afër dhe nuk keni qenë në vend gjarje. Por keni parë në momentet e para, njeriu i parë ose personi i parë që ka parë Xhevahirin të largohet nga vendi i ngjarjes keni qenë ju. Çfarë të pohoi konkretisht? Atë dit që u largua nga shtëpia. Masë gjë, më do dalë në tokë, më thamë unë. Mos dija gjë se çka kishte bërë. Do dalë. Çfarë veprimesh po bënte ndërkohë? Nuk di gjë. Po bënte ecë jake apo duke i çorientuar, i shpërqendruar? Jo, jo, si shka qenë për hera. Do me thënë ishte i qetë? Jo, ishte i qetë. Pësi? Në ditët që kishte ardhur djali, fationi së bashku me Merushe në shpinë tuaj, sa ditë kishin që qëndroni këtu? Ose sa kohë më saktë? Pa ata aqë kishin, një muaj që kishin ato. Një muaj një aukë. Si e pritët ju ardhjen e tyre? Pa të debat para se ata të vinin? Se fationi në pohoj që kishte një komunikim me Xhevahirin dhe aji e kishte pranuar, kishte rënd akord që ata të ktheheshin në banesë. E pranoj këtë gjaj që të ktheheshin ata? Sa sajmë, birë dhej. Po ty të kishte pohuar gjë? Nuk e tim prapa jo, mua së më të është asë një. Të kishte pyetur ndonjëherë për vendimet që merte në familje? Jo, asë njëherë, nuk më të është asë një gjekshë. Po, marrëdhënia juaj me ish bashorten e Fationit, si ka qenë? Shkolla mirë me të, a i nuk. As Xhevahiri nuk shkon të asaj kohë me ish bashorten? Tani, a i nuk e nëzirëte, kishtë në vetë vetën, po nuk e shprende, për shemë. Në media është pohuar dhe ne kemi pas një komunikim me ish bashkëshorten e Fationit e cila ka pohuar se ka pasur her pas here konflikte me Fationin ku keni qenë dijeni dhe ju. Është ushtruar dhunë ndaj asaj? Nuk e di. Nësa ke qenë ti ndjeni, Xhevahiri ka ushtruar dhunë ndaj asaj? Këta shi me lafe se këshu jo. Dhunë fizike? Këshu, lafe këshu, po për një moment, pas e nuk është shu. Po me atë, qëfar konflikte e shkish? Nuk ndë ishë naqë këshu, që të benim për dita debat, jo. Nuk e di se si ishë. Si ndodhi, pse u largua bashortja, ish bashortja e Fationit nga banesa juaj? Parja, u largua vetë. U largua vetë, na që ishte kjo e dyta, hyri që e dyta në mesë dhe e largua vetë, nuk vi me, unë tha se ti nuk e dona jo tjetër, ty e donë dhe ta. Ju ishit ndjeni si nëna e Fationit që Fationit kishte një marrëdhënie përveç se intime me Rushen, kishte një marrëdhënie shoqërore me dy familjet, si e prietonit ju asaj kohë këtë gjë? Qa thoshe, unë na e thoshe unë duha këta. Ajo u largua, tani ja ngeli me këtë tjetër. O Merushja, si sillej me juve? Po jo, me mua fliste. Vinja këte, flistin, benin, po flistin e fshirë o zatitëm. Sa i nuk më linte, mua ande latë më të shapë, më të shmoj, më të folë. Atyre djallit në toshe i më të folë, të shi. Sa shu unë e kam djallë, unë të kam, të shu, në t'i flasë djallit, të shu e thosh më të folë, se unë do të thejrë edhe ty, më të shmoj. Do të thejrë edhe ty? Po si, unë t'i qa këtu atit dhe isha shduk, unë të e që më thoshin, shëqëria e mitësi, ati që ti këtu dhe ati dhe isha thejrë. Po në që se ti do ishe ndodhur në moment për balë, do kishe ndërhyrë? Po që është dërëmjërë, ku e përbalonja do të në të? Nuk e përbalonja do të, se i shumë mjegër. Të ka punuar ndo njerë? Po si. Fizikisht? Anda, vetë e di. Po pëse se ke denoncuar ndo njerë? Oj, të në cërë, ma vinde ke i përmit, nuk më linte muaj, që të vija në polici. Po vetë a i shkonte, kishte denoncuar Fationin, kishte denoncuar nusë? Po si, vetë vajti. Po për qëfar e denoncon të Fationin dhe? Me kotë, zi ishin këtu. Jo, po e kam beru në pusin, jo e kam beru këte, nuk e linde për ujë, vinde të një kompësima tanë, mi të ujë, a i nuk e linde. Si e përjetoj e ti si nën që a i nuk e lejon të djalin të shkon të mbushtë? Nuk i dërhyja dot, nuk i flisja dot se a i më tërë të monat moment, atë i shumë më shuaj, nuk u gjikon të. I thoshe që në te që leri të shkojnë, ata duhe njeri tjetëri, i thoshe unë leri, mos nga të shketi me ta. Po nuk onë që jetonin me qera në Vlorë këta, si i reagon të Xhevahiri? Jo, me isha mirë, më përshë. Bise, donë të me ty asaj kohë që djali kishte marrë me Rushen dhe ishte larguar? Ashtu nuk e ndjente fare, e kishte pas e kishte, nuk e ndjente, në ajo që ishte i larguar që dhe nuk e ndjente. Po kur erdhën e përjetoj keqë, kur u këthu? Kur u këthu e shpita një... Këshu me lafe, këshu. Po qëfar e mbrende Xhevahirin brënda vetës e ti, se Merushja ndodhe në banesën e ti? Qëfar brenge kishte, pse ndodhe kjo gjë, për qëfar arsue nuk e donte Merushen? Nuk e donte, më që na i bamba, jo bamba. Në të fjallën Merushja? Në fundon keqë, për si. Ke dhe një dëshmi të rëndë në media, ke thënë që dhe ajo i kthej dhe përdor të fjallë të pista këndrejtia. Po,
Isha këtu një ditë. Nuk e donde jashtë masë. Qëfar ndori atë ditë? Ma ditë ishë vete me lafe kështë. Ne thashëm, ba që gojnë se i nusë, të shumë, letë, letë flasën që një lafën të e për të shumë. A i e quante të përdalë me rushen, po për qëfar arsue e quante të përdalë? Për faktin që ajo pëso një divorc nga bashorti i parë dhe mori i Fationin? Po. Nuk e duron të të fakt? Do bashketojmë, të shumë bashkë. E mori i Fationin, do bashketojmë bashkë. Kush i thashtë të shumë? Me rushja. Kuj ti thashtë? Fationin, do bashketojmë bashkë, të shumë. Nuk. Mirë, Fationi ka dhe një dëshmi shumë të rëndë në media. Ka thënë që dikur para 2-3 vitesh, Gjevahiri, kur Merushja është ndodhur në banesën tuaj, ka ardhur në formën e shoqërisë për të fjetur, ka hyrë nga dritarja. Sa e vërtet sepse Fationi ka pohuar që ju ja keni thënë të nesërmen në mëngjes Fationit. Mbani mend në një moment nga kjo gjë që ka ndodhur? Dashi, unë se di, ja. Mëngjes e mora vesh. Që më thanë, po si. Çfarë tha Gjevahiri atë? Nuk më tha Gjevahiri, më tha nusja tjetër, që këtu është puna, tha. Nuk më tha Gjevahiri. Po Gjevahita, po hojnë në njëri, kërkove në njëri logari për të gjithë? Mua nuk më thaj, me thashon që është hyrë dëshë. Që tha? Hyra këshu, thaj, për të tremur, thaj, nuk hyra, thaj, se... I thash, thaj, që kërkon këtu, thaj, që vjen këtu, kaq. Vetëm kaq? Ishte... Por nusja tjetër, që falë dhe ju atë në? Nusja tjetër më thama që këtu, këtu, këshim në dretari. Po si ajë jam, sa i flinda dhe më vetë. Nuk flinit bashkë? Jo. Po pse? Një veç e veç, për kishe 20 vjetë, po një që flia veç me ata, nuk flia bashkë. 20 vite ju flinit të ndarë? Po. Po në që atjetë e shfarë, tha? Që të thoshe? Pse në gjë, këshu që e tha? Sa të flinit bashkë, më duke të. Flinit bashkë? Këshu, bashkë flinit. Zhurmën e Merushe, se të gjove të bërtiturat e saj? Jo, nuk gjova do t'ja. Unë edhe të t'ja, unë zvija do. Sa i kishë kyqë dyrë, të di, unë a kishë yre. Ku erë dhe ti dyrë, t'ishin të kyqëra plotës? Jo, i kishë hapur. Familja e kunati tua, i e ka dëgjuar bashortja ti zërin e Merushe. Si ka mundësi që nuk e dëgjuat? Sa erin tha, po nuk vija do t'a tjetë. Nuk e përbalon dhe do t'a. Nuk vjen dot. Nuk e don, as djalin as nusën. Po Fationi ka ushtruar ndonjëherë dhunë ndaj Gjevahirit? Ti llafe bën në shtëpi. Dhunë fizike flas. Llafe bën në shtëpi. Për dhunuar, se ka dhunuar? Jo. Po ai Gjevahiri ka dhunuar Fationin? Ma jem të rrad. S'kam që të thimë. Ti e dhunuar fisisita me t'i kishtë nga aja, po jo? Mo, po, në jetën ti me kam kaluar në shumë jetë keqë. Në ta, për që dhe bejë, më po fëmijit këtë lija. Me ndoje për fëmijit se ishin 5 fëmi. Lera të që iku. E ka qenë shumë i ashpër edhe me fëmijit, me një nga vajzat na shpohuar se nuk ka pas komunikim, apo jo? Po, me dhe vajzat. Asë njerë se ke marrë guximin të shkosh në policita dhe nënësosh për dhunën që të ka ushtruar? Jo, asë njerë zvija, nuk më linde, më ne. Kështë të më të shkohë? Më rinte dhe më dilte për para. Vije që të lisa më tanë, e më dilte për para, më së më linde. Me qëfar të ka dhunuar? Me shkop, me qëfar? Po, me kosër, me qadoti. Ke pas në njërë qarje gjak, gjak derdi? Po, dy herë më qau kokë më nej që u lama, vetëm gjak. Me qëfar të qëlloj? La, me kostër, me bisht kostër. Bisht kostër? Po, ma si shpë me presje, me bisht ishte. Po, gjak u lem, një herë aty, një herë la të lesa, të qadeja, të e përcida me dele, një herë më rao në qadetë. Të shikoni në komshinët? Po, si, ma ta aty, po, da. Nuk ndërhyn të asë? Një fabrik, asë një, nuk afroj shpa, nuk i afroj që do të njëri ju atë të rapi. Aje nuk qas do të njëri të ka, aje nuk i flisë do të njëri. Ka pasër autoritet dhe të këtë vlezrit e ti? Qa të themon, të ka aje nuk qas shiri. Pse nuk fliste me vajzën e vogël? Vajzë madhe, i ku me dashori, një vajzë madhe më amiko, këshu, ne ishim pazara, jo, donë të një, mori, i ku. Edhe me atë më ka rrahu shumë. Për atë të ka rrahu? Po si, me atë jam rrahu shumë, në e që pëse i ku. Ka ku ruhet vajza, ajo atë që do të ashtë nuk e shu do. Edhe sa vitet bëri pa folur me atë? Një, 12 vjetë. 12? Ja, për dje e dje që vratë e. Nuk ishte ardhur asnjëherë? Jo, jo, nuk e qasë. Nuk komunikon? Nuk e qasë, e fare. Po ju, flisit me ju? Jo, jo. As ju nuk flisit? Qa të, ku do flisit, unë ku të atakoja, në zate. As në telefon? Unë e të da, e fare. S'ke pas telefon do njërë? Jo, jo, mos më linda telefonë. Që në do njërë prezent, kura i kishte telefonuar policinë për fatë njërë? Qëpar ju thoshte policinë? Policëve këtu, e di unë që e thoshe, hajte, vini këtu, ata iknin prakë. Që e thoshe, ta rriur të ushen, ta se të majnë, do të fësim brenda.
Ju ka dhënë lek policëve këtu siç dëshmohet në përmendje? Kush më jo, fare. 500 mijë lekë që pagoi për Nipçen, to kishte dashon tash ngjelen ti tash. Po pse për Nipçen? Ma dhe da për Nipçen. Ndonë që takon dhe Nipçen, të mirë të Nipçen njëtë një këtu në të parë. Në duha Nipçen të shetë. Djalin e Fationit? Po. E donë të shumë djalin e Fationit? Po, sim. Edhe të natë pa gjumë prindë. Ngëri ishë natë. Për atë e bënd të gjithë këtë? Po, sim. Verusha e kishte marrëdhënien e mirë me djalin e Fationit. Ajo zakonisht e merrte thoshte Fationi dhe edhe qëndronin së bashku me ditë të tëra në qytetin e Vlorës. Ne merrë. Kurse ajo nuk donte, anuse para që ta lindte bashkë me të. Kurse ti çamë bën. Po, më prish ato 5 lekë tash, do më lësh pëqivur tash. Erri urti tash, un ç'a thua ti tash. Pa ashtu thoshe. Si thoshte? Ta thosh me. Sa herë thosha çuaj, po ashtu ta po çup në madhe këtë qiku që kish 12 vjet. Asnjë gjë si beta ta vras ta bën. Çfarë mendimesh kishte për Merushën? Po kështu thoshe. Kështu thoshe që nuk punon, s'esh për netësh. Nuk esh për në fshatë. A të ditë ju e patë dhe a i po lëviste, patë? Në vërdatë, shush. Pa njëve që e erdhe të balesa. Pse erdhe këtu? Ja, da ko, të shumë talë një marova punë të ndeposhë dhe... Ajo nuk dilte në fakt, ajo edhe me mua nuk dilte për jashtë. Po me ty pinte në njërë kafe, Merushja? Qësh? Kafe. Pinte kafe. Një herë ka pime, po na pas e u pinja vetën e poshtë, vetëm më vete. Se ajo rrinte brenda kyçur. Dhe me mua nuk e hapte derën. Rrinte nuk e derën me çeles? Kështu, po si. Të kyçur? Rrinte kyç. Kur vinte Fationi vetëm e hapte derën. Që vinte vërtall shumë atë. Në gjithë këtë kohë ajo e mbante derën të kyçur? Kyçur, po si. E mbante vetë, dije. Ishte frikë vetë. Atë ditë ku ndodhët? Erdhët këtu? Saja. Pas i patë që Gjevajeri po ikte, ju tha që do ikin nga tokat, ju erdhët këtu? Edhe këtu, ko, të shumë së ku më në tijo, këtu. Ja, vetëm pashtët e shtrirë, të. Vetëm pashtët e shtrirë, pas e u turën tërë, erdhë lagje, pas e tërë. Të ditë ju keni bërë, keni dhe një interviste dhe keni qënë duke pastruar gjakun e Merushës. Kjo gjë është parë shumë keq nga publiku. Pse kemi bërë këtë veprim? Kush do ta, asnjëri nuk vjen dorë asnjëra atje. Asnjëri nuk vjen dorë asnjëra. E thash punat, jo, tha jo. Motre, burrit. Jo, tha, nuk e fshin dot, nuk e ikë fshije vetëm tha mua, nuk futem atje, tha. Si e përballon? Me të keq, që me benja. Ti kur erdhe te dera, Merushja, nuk ishte shenja jetë? Jo, në fytyra jo, nuk ishte. Dhe qëfar e kishte e vrarë? Pa të gjë, si gjetën ata, bishtin e cëfurku të tim ata, cëfurku me një co bisht. Ata e gjetën ata. Nuk ishte përdorë thik? Po pas gjë, kush e pa? Vetë cëfurku në i, kur e pa me në krye të regadit, cëfurku në gjetin i pëqet, ilma ta. Në që janë që ka bërë thikë të e? Ishë nusë ja e Fationit në pohoj se ka marë pjesë në varim atë ditë që u bë ceremonia e varimit Gjevajirit. Ishte këtu së bashkë me djalin? Po, të varezat ishte këtu, jo, të shpija, të varezat. Edhe në lokal, edhe këshë i këmë shpi. Kështë e me tjatër. Kështë e me tjatër? Me tjatër dhe me djalin, jena me goje. Ta se që ju shprejt vetë, të vetës, në vishtë, ke qenë gjyshit a e, kur desë gjyshit a e, da vishtë, do në bishtë me lule gjyshit a e. Në gjithë të njarje që ndodhi, pa tjetër që ke qardja për humbje në dy jetëve është nga gjithë që një njëzore. Për këtë erdi më shumë kesh, për Merushën e po për Gjevajrin? Dhe nusë e ishë shumë e mirë, edhe jo. Ishë punëtore. Për Fationin ishte e mirë, për në sishte. Asë për ty? Për që unë ishte e mirë. Në bandet është e gjithë në remet pime, tere gjere pime, tere gjere pime, tere gjere pime. Rikthehemi në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, ashtu si që paralajmërova një rrëfim tronditës i gruas Gjevajirit dhe vjerës Merushës. Kemi dëgjuar problematikën brenda familjes Gjevajir Hoxhës, një grua e cila është dhunuar gjithë jetën e saj, kishte 20 vite që nuk ndante shtratin martesor me Gjevajirin, një grua që nuk ishte mbajtur kur dhe nuk e njinte telefonin celular, një grua që nuk fliste prej 12 vitesh me fëmijët e saj. Pra e kemi kuptuar agresivitetin e Gjevajir Hoxhës, për cilën kam folur jashtë kamerave në fakt, por ma pohon kolega ime Anila Kmataj, të gjithë punonjësit e bashkisë Roskovicit që e njinin Gjevajir Hoxhën nga afër, agresivitet që ka shfaqur edhe pran zyrave të bashkisë Roskovicit, por njëkohësisht jashtë kamerave flasin edhe punonjësit e policisë së zonës që ai ishte njëri agresiv, i paralajmëruar disa herë nga ata për mënyrën e agresivitetit që kishte. Ai kishte jo
vetëm me gruan e ti, jo vetëm me merushën të cilës i mori jetën, jo vetëm me vajzat të cilat u dashuruan dhe gjetën mënyrën më të mirë për t'ikur nga jo familje, edhe pse kishte kërcënuar Gjevaj Roxha që do t'i hiqte qafe edhe vajzat e ti dhe mati ditën që ka ikur njëra prej vajzave përpara 12 vitesh, ai ka rrahur në mënyrë barbare bashortën dhe bonte fajtore atë. Këto detaje të rrëfimit të kësaj gruaje të trondisin, megjithatë ajo pohon që Gjevaj Roxha her pas here ka rrahur edhe fatonin, kur ky i fundit vetëm ka debatuar dhe asnjëherë nuk e ka ngritur dorën ndaj babait të tij. Ndoshta po të kishte reaguar edhe Fatjon Hoxha, por u mjaftua vetëm me urdhrin e mbrojtjes në mars, vetëm me 30 mars, pak ditë, 12 ditë përpara ngjarjes, gjykata e Fierit e hedh poshtë kërkesën që Gjevaj Roxha ka dashur të ketë edhe ai një urdhër mbrojtje dhe ka pajisur me urdhër mbrojtje vetëm Fationin dhe Merushën. Këto dhe shumë detaje të tjera dhe dinamikën e ngjarjes se çfarë ka ndodhur pikërisht me 12 prill në mesditë, ne do ta tregojmë vetëm pas pak nëpërmjet përshkrimit të vendngjarjes aty ku ka ndodhur e gjithë dinamika. Fillimisht për të përmbledhur edhe ne pak veten dhe pash edhe reagimin të specialistëve tan me planet e regjisë, një reagim i ashpër edhe i avokatës ndërmjetëses zonjës Kola, por i ftohtë por profesionisti vërtet ishte Eduard Tafa, psikologu dhe do të kenë shumë për thënë me njerëz apo të dëgjojmë atë çfarë ka ndodhur atë ditë, por edhe detaje të tjera të grupit ton të xhirimit dhe dua të gjej vend për t'i falendëruar gjithë bashkëpunëtorët e mi. Ndjekim hapësirën publicitare dhe rikthehemi në studio. Mbas hapësirës publicitare jemi drejt për drejt në studion e emisionit të Me Zemër të Hapur. Gjatë hapësirës publicitare pati shumë pyetje nga specialistët e kësaj studioje për të kuptuar dinamikën e ngjarjes. Një vajzë 30 vjeçare, e cila prej vitesh jetonte me Fatjon Hoxhën, Merushë Azizin, nëna e tre fëmijëve, divorcuar nga bashorti i parë, intervistën e cilës e kemi ndjekur drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, kyçej në dhomë në vitin 2022 e pakuptueshme, o e mbyllte Fationi me çelës o mbylloi vet. Duke qenë se ka qenë mbyllur me çelës, pyet avokatja zonja Kola me shumë të drejtë ngre pikë pyetjet, si ka mundësi që ka hyrë Gjevaj Roxha atë ditë. Ai ka shpërthyer disa dyer që janë mbyllur nga ana e Merushës. Edhe një herë Anila Ahmataj bën përshkrimin e ngjarjes me detaje, çfarë ka ndodhur, çfarë ka mbetur kaq ditë mbas ngjarjes pikërisht në atë vend ku vra Merushja, kush ka qenë dinamika e ngjarjes e përshkruar nga punonjës të policisë, të cilët e kanë ndihmuar gazetarët, por njëkohësisht edhe nga dëshmitar okular të ngjarjes. E ndjekim. Shikoni, ndodhemi në banesën e familjes Hoxha, në vendin ku ndodhi dhe ngjarja e rënd pak ditë më parë, ku Gjevaj Roxha vrau me thikë nusën e djalit të tij, Merushë Azizin. Jemi pikërisht në vendin ku ka ndodhur edhe krimi, siç e shikoni edhe nga pamjet e operatorit, duket vendi ku janë vendosur lulet nga Fationi, nga fotografitë e tyre të jetës, momentet e tyre që kanë kaluar. Fationi është ende në çaste dëshpërimi dhe momente dëshpërimi. Nuk ka hyrë në banesë që nga dita që ka ndodhur ngjarja, për vetë faktin që ka vendosur këto fotografi dhe këto lule. Sot, së bashku me ne, ka vendosur që ta përshkruajmë paka shumë momentin se si e ka gjetur Merushën i pari nga njerëzit të cili ka hyrë brenda kësaj banese, por në fakt ne shikojmë edhe disa shkatrime të dyerve të brendshme tek dera ku Merushja është ndodhur, po ta shikojmë është e shqyer. Është ajo që tha Fationi që Merushja ka qenë e kyçur në dhomë. Jo vetëm dhoma e gjumit ka qenë e kyçur, por edhe dera e madhe e jashtme e kësaj banese ka qenë e kyçur dhe vazhdimisht Merushja e mbante të kyçur atë. Dhe
Dhe faktikisht nga shenjat që duken, Xhevairi jo vetëm ka shqyer derën e brendshme të dhomës gjumit, por ka shqyer edhe derën e jashtme, ku duken edhe shenjat. Në fakt, dhe në do t'i shikojmë, vetë Fationi na i ka pohuar këtë gjë, që kjo derë ka qenë mbyllur dhe është shqyer, në fakt, kur momentin që ai ka dalë nga banesa. Por, atë ditë me rushja, thot Fationi, ka qenë për shkak të rrëmujës apo për shkak të shkatrimit të gjërave që janë ndodhur te kjo dhomë e vogël këtu, ajo ka qenë duke gatuar, në fakt, thot Fationi, dhe kjo ishte dhoma ku ajo gatuante, pasi vetë Xhevairi ju kishte ndërprerë energjinë elektrike dhe ju kishte ndërprerë edhe ujin. Këtu me rushja ka gatuar, atë ditë Fationi ka gjetur patatet e skuqura, të cilat me rushja po i skuqte se Fationi do vinte të hante drekën, i ka gjetur në tokë të rrëzuara dhe Merushën e ka gjetur të shtrirë pikërisht këtu, në këtë vend. Fation, si e gjetë Merushën? Vida puna këtu e gjetë të shtrirë. Edhe majta e kapë më njerë dhe se më ishte gjallë. Të gjithë është drejë kapa, e lëtunda, e lëvisa, më i të shqallë, po jo. Qëfar gjithë e rëmushëm këtu, në këtë momente? Shumë gjera, ndyrë të shqyra, gjakë, shumë gjakë. Po, si duke të ka konditur aty në lomë, dhe ka trequr e këtu e kishtele. Gjete një la gjakë? Po, po, shumë. Po, ku, në qëfar? Po, aty, këtu mrapa derës, shumë gjakë. Mrapa derës? Po, po. Mund të taj trekosht në të këtu që e kanë lyrë, që e kanë lyrë, këtu si duket është më shyrë aty mrapa derës, që e ka majtur derën, si duket. Ka rezistuar, ka majtur derën. Po ka majtur derën. E mba dhe të kyqru me qelës, në fakt. Po, ja, cilëci mrapa, të cilëci përdorët e ajo, është këtë. Ma dhe cilëci që është i venë, ajo përdorët e cilëci. Ku gjetët dhe shkatrim tjetët, qëfar kishtë e shërështë? Jo, këtë s'kishtë e gjithë. S'kishtë, vetëm këtu kishtë e gjak? Ma ty, më kishtë e lënë mua për të ngaraj këtu. Pra, këtu kishtë e gjak, do të thotë që aje ka goditur shumë në momentet e para që ka qenë këtu. Ka hapur derën. Po. Ja, ku duke në dhe filxanët, duke që Merushja jetonte dhe qëndronte e kyçur brënda, këta janë dy filxanët që Merushja dhe Fationi konsumonin kafe. Në këta pi një kafe, nëse kishtë e njësoj, pi një akë filxanë, në këta pi një kafe, këta janë këshu. Këta janë të tanë, në këta pi një, rëjim këtu këtu rrim. Këtu jetonë këtu pi. Këtu hajim këtu pi një, mëse s'na linda dhe. Këtu kur erë dhe të Fationë, qëfar kishtë e gjë tjetër këtu? Kishtë e ndonjë me qëfar e kishtë e shqyrë dhe në gjë? Asë gjësë kishtë. E ka shqyrë me fort? Me fort, me asë tjetër, me fort, me shkelë ma ka shqyrë. Pa, duke që dera ka qënë mbyllur, sepse është e shqyrë. Po. Ka bërë rezistencë. Do të thotë që ai duhet ta ketë rrëhequr zvarr Fationin deri këtu dhe pastaj ndoshta prandaj edhe ju i keni gjetur të shkatruar ato se më ndoshta ka tentuar të hyjë në dhomën aty për të kyçur apo jo. Po kur erdhi dera jashtë më ishte hapur në dy kanatat? Në dy. Shqyr. Ishte shqyr se ka kutu sigurisë në lart dhe i ka shqyr fort dhe ishte shqyr. Ju ku e pati? Ku ishte baba juaj në atë kohë që erdhët ju? Kur po vijam se punoja me traktor, kur po vijam andaj ai po brithte në vrap, po ikte për në ullin për të varur. Sa larg është vendi ku ai është varur? Rrethja 4-500 metra. Që u varë të pema, ti që vajtë janë dhe u varë. Dhe se mori gjëzhej telefon më dhe ajë shpi, se kështu kështu po për të denuncia për qanë, dhe unë dhe me vrapë. Në shpi, sa vi aty, në pa shpi këti me vrapë andere, dhe dhe shumë, se unë e dhijem që e do varë, se e shpi të gjithë mund do varë, dhe shumë isha, dhe o zotë, të ja bem rrugë, ta gjithë gjallë atë, gjithë të shpëtoj atë, për meri. Rikthehemi në studio, thashë edhe një herë, grupi ynë i xhirimit ka qenë pikërisht për të ndërtuar vendngjarjen dhe dinamikën se çfarë ka ndodhur në mesditën e 12 prillit, e treguar nga Fationi, pam detaje se si ishte shqyrë, në fakt, porta ku qëndronte e kyçur Merushe Azizi, Çilsi që ka përdorur për të mbyllur dhe se si e ka ruajtur, pra 61 vjeçari Xhevair Hoxha Merushen për ta ekzekutuar, ekzekutime të cilat nuk u
para ndaluar, edhe pse të gjithë e dinin, ekzekutimet të cilat ai kishte përmendur dhe vite më parë për vajzën e tij, e cila donte një djalë dhe ishte larguar. Do doja fjalën fillimisht ja jepja psikologut Eduard Tafa dhe për tu pozicionuar më pas edhe tek avokatja, tek zonja Kola, e cila ka qenë e tronditur pikërisht me ato çfarë kemi treguar në këto momente se ka materiale të tjera për tu prezantuar. Fillimisht për atë çfarë pam. Ne është një situatë më të vërtetë tragjike, e frikshme nga të dhënat që ne po mësojmë edhe sot. Isha edhe në emisionin tjetër dhe për ta nisur edhe në një fjali që më thash në emisionin tjetër që është e paprecedent dhe papërcepueshme që në vitin 2022 që brenda një familje do thotë kemi njerëz të cilët rrinë të burgosur. Pra, i bie që jemi të lirë në burgje dhe të burgosur në liri. Është tepër e vështirë për ta kuptuar dhe perceptuar një qytetar se si brenda një familje, do thotë që ne kemi një lloj kaosi të tillë ku personat mbyllen një nga familjarët ose familjari vetëm mbyllet brenda thjesht për të shpërtuar një rrezik i cili është i paralajmëruar. Kemi të bëjmë me një lloj modeli autokratik të prindërimit, kemi të bëjmë me një person i cili ka dashur pa dashur ka implementuar dhe aplikuar një lloj diktature brenda në familje, dhe pse duhet ta etiketojmë me një lloj diktature? Pra, edhe në diktaturë, po ta shikosh, dëmi më i madh para si të bëjë një dëm fizik, pra ne kemi disa dëme shumë të mëdha, siç është heqja e fjalës, heqja e zgjedhjes, heqja e mendimit. Pra, dhe në këtë familje, po shikojmë dhe rastin e vajzës, do thotë që vajza me personin që ka dashuruar, do thotë ka ikur, është arratisur. I njëjti model siç është bërë në kohët më përpara. Pra, një arratisje për të shpëtuar dhe arratisje për 12 vite më përpara, 12 vite më përpara. Pra, është një lloj modeli i cili është që në gjenezë, nuk është se ka ardhur dje. Për të ardhur pasi tek ngjarja, kemi të bëjmë do thotë duhet të themi një lloj trinomi shumë i vështirë dhe i frikshëm, do thotë është një paramendim me vetvrasje, paramendim për të vrarë, ka vrarë dhe pasaj ka bërë vetvrasje. Pra dhe duhet të theksem që është, kemi të bëjmë një model psikik të një njeriu, i cili kur ka vendosur deri në shkallën e fundit për të vetvrarë vetveten, do thotë që personat e tjerë i ka paramenduar të gjithë veprimtarinë që ai do bëjë, sepse nuk janë rastësi, të gjithë veprimet që ka bërë a di zotëria, do thotë që ka shkuar, ka shlyer derën, ka thyer dyrë, ka patur gjithë mjetet e nevojshme. Nga ana 30 vjeçares ka pasur tentativa, domethënë në të shkonte në disa pjesë të shtëpisë ku jetonin. Domethënë nga dhoma e gjumit ka shkuar në tualet, aty është përpjekur për ta mbyllur derën e tualetit se ndoshta shpresonte të dilte nga një pjesë e tualetit, nga një dritare. Por ne e pamë edhe vendin, ëh, që ishte fotografia dhe lulet. Tani personi i cili ndihet në frikë ka tepër të vështirë që të reagojë në momentin instinktive në mënyrë e shpejtë. Sepse i përshkrimit të ngjarjes dua pak edhe tek rrëfimi i nënës së Fationit, sepse dëshmia e saj është shumë tronditëse. Dëshmia e saj çfarë kishte paralajmëruar Xhevair Hoxha. Pra, edhe paratë që i vuri thot, pra, paratë e arkivolit, po përdor termin e zonjës, ai kishte vënë më një anë. Po sepse ka pas, do thotë, ai është një situatë, një kronikë e paralajmëruar dhe ka përgatitur në detaje. Pra që dhe pas të jenë të veprime do thotë që do i bëjnë familjarë. Dhe pse ja ka besuar bashkëshortës, sepse ka qenë personi i parë ndër ato vite të cilin e kanë nënshtruar. Dhe zonja përveç zonja lënjes së parave edhe amanetin e nipit për ta sjellë në varrim, ëh? Saktësisht. Po edhe ka një gjë, sepse zonja me të vërtetë ditën e parë kur e kemi parë, me të vërtetë na kanë bërë përshtypje jashtëzakonisht shumë gjëra, sepse ka dhe një lloj ftohtësie në mënyrën se si ka vepruar në vendin e ngjarjes, po duam ndim që janë pjesa më e madhe dhe opinioni publik është edhe ndikim kulturor. Pra shohim nga ana kulturës që kur ne kemi dy, edhe është faktikisht kur ne kemi dy persona që kanë humbur jetën brenda familjes, do thotë duhet që hajmë, duhet vajtojmë, duhet të kemi njerëz etj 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 etj. Por duhet kuptojmë edhe një gjë tjetër, që zonja ndër vite ka fituar një lloj pafuqie të mësuar. Pra gjatë gjithë kohës duke ndenë në dhunën e terrorit, në dhunën e kërcënimit, ka patur një dhunë represive psikologjike e cila është rrirë në disa vite. Dhe kjo i ka bërë një lloj pafuqie që ai nuk ka reaguar në asnjë lloj momenti. Dhe mos harrojmë që dhe ajo ka qenë personi i parë që mund të mori fuqinë Xhevair Hoxha për ta çuar ekzekutimin e tij deri në fund, një ekzekutim që e ka përmendur dhe vite më parë me vajzën e tij, por që nuk e ka realizuar. Dhe të gjithë zona flet për një agresivitet të Xhevairit, madje edhe punonjës të bashkisë Roskovecit dhe gjithë rastin për t'i falenderuar bashkinë e Roskovecit, por edhe bashkinë e Fierit flasin për një lloj agresiviteti në momentin kur donte një shërbim dhe një dokument nga bashkia, do t'ma jepni shpejt apo t'ju vras. Këto janë fjalët e punonjësve të bashkisë Roskovecit, dhe i them me shumë përgjegjësi këto gjë.
çdimet vazhdojnë edhe në këtë institucione. Dhe policia e dinte, edhe policia e dinte agresivitetin e këtij njeriu. Saktësisht, mund ta di, pra është edhe një pjesë e komunitetit, do thotë pjesa bashkëveprimi dhe ne kemi thënë edhe herë tjera kur kemi patur ngjarje shumë të rënda, që gjithë ata që shohin ngjarje dhe nuk e denoncojnë janë në mënyrë indirekt pjesë të ngjarjes. Pra, në një farë mënyrë japin kontributin e tyre duke mos kallëzuar pjesën e asaj që shohin. Pjesa e institucioneve, pastaj është një gjë tjetër, sepse nëse institucion do kishin ndërhyrë dhe organet kompetente do kishin bërë punën ashtu si duhet, sot nuk do ishin në këtë ngjarje. Unë dua të flas pak edhe për modelin e familjes zonja Kola të familjes Hoxha. Jo, është një gjë shumë urgjente e cila ka lidhje me këtë ngjarje. Unë jam duke ndjekur emisionin dhe njëkohësisht më shkruan, pikërisht sot është një grua në këtë moment që po flasim në një komisariat policie në Tiranë që unë do ta konfirmoj, punon si policist, quhet Naim Kaçi. Ajo ka shkuar të denoncojë dhunën e vjerrit i cili dje ka çuar OSHE-n për të ndërprerë dritat gruas, do me thënë ish bashkëshortes së djalit, për t'i bërë presion që ajo të largohet nga shtëpia, dhe punojnë si policis, atëre kush e dëgjon këtë emision me njëherë, kush janë organet kompetente të ndërmarin me njëherë veprim, sepse ndodhet në organin e policis në Tiran dhe nuk i marin denoncimin. Është pikërisht e njëta mënyrë sjellje. Komisariatin po e konfirmoj tani, kush komisariat është, por punojnë si është Naim Kaçi. Naim Kaçi, dhe zonja është Gjilda Muçollari e cila po kërkon të bëjë një denoncim për urdhër mbrojtje pasi i vjerri e kërcënon gjatë gjithë këtij procesi ligjor që është ajo për divorc dhe polici, pra indiferenca për cilën sa po flet psikologu, hiqet dhe vepron sikur të jetë prokuror dhe nuk merr denoncimin, kur detyra e tij është ti marri denoncimin, sepse ky person vjerri po e dhunon. Heri e qonë në komisariat largohet nga shtëpia, heri prej dritat edhe veprimet të tjera si këto. Dhe unë marr shkas edhe nga fakti që ju sa po e thatë në këtë emision që ky dhunusi që tashmë ka ndruar jetë dhe ka varur veten, pikërisht i priste dritat djalit dhe nuses për t'i bërë presion. Dhe kjo gjë nuk është marrë parasysh. Sot në Tiranë nuk merret parasysh e njëta situatë e cila mund të agravohet dhe të precipitoj dhe të shkoj në një ngjarje të tillë. Dhe unë prandaj nxora me emër, ne kemi marrë dhjetra denoncime të rasteve të ngjashme. Që policia nuk i merr denoncimet. Policia ka për detyrë në bazë të ligjit për dhunën në familje të marrë denoncimin, ta kaloj në gjykatë, është gjykata që vendos, ka nevojë për urdhëmbrojtje apo jo. Sot po ndodh në mes të Tiranës. Unë shfrytëzoj rastin pa ta fat që ndodhesha në këtë emision, ta bëj publike këtë rast dhe ky person që po më dëgjon tani, ky punonjës ose dikush tjetër të urdhëroj këtë punonjës policisë të marrë denoncimin qytetarës. Po sepse duke mos ja marr denoncimin qytetarit, modeli që prodhon ndaj dhunusit është që dhunus vazhdo bëj çfarë të duash, sepse askush nuk merret me atë që është i dhunuar. Ka kjo në lidhje me këtë, po flas pak e irrituar sepse nuk di në komisariatet e Tiranës ku mendohet që duhet jemi pak më të ndriçuar, imagjinoni në komisariatet e tjera ku mentaliteti siç e tha psikologu është një mentalitet që është disa hapa larg mentalitetit në kryeqytet, nuk i merret, po i thuhet që unë nuk ta marr këtë denoncim ty. Kur jo, drejta për të Xhevairi thoshte që ata vinin dhe i thonin do pushosh do rrish urtë se të morën brenda, kaq. Po, kaq. Ndërsa në Tiranë, është akoma më e rëndë sepse i thuhet që unë nuk ta marr ty këtë denoncim se për çfarë po vjen ti, se ti janë prerë dritat, ne nuk marrim denoncime të tilla. Ama vajza e autorit, Fationi, vllai i autorit kanë pohuar që inspektori zonës ka marr para. Pse e thon ato? Sepse kohët e fundit Xhevair Hoxha kishte shitur një sasi të mdha të kafshëve që kishte. Ishte blektor. Dhe këto para nuk shkuan as edhe një herë në familjen e Xhevair Hoxhës. Ku shkuan parat? Përveç 500.000 lekësh të seancës gjyqësore, thotë nëna e Fationit, që e ka pasur për kujdestarin dhe për takimet me nipin, me djalin e Fationit, ku shkuan parat e tjera? Dhe Xhevair Hoxha, paktën të gjithë dëshmitarët në Vidhisht, flasin që shpeshherë gjendej në për ambientet e komisariatit të postës policore, por edhe të komisariatit të Fierit. Pra, ku shkuan parat? Ata flasin dhe duan të gjejnë prova dhe fakte brenda telefonit të Xhevair Hoxhës, që ende dhe sot nuk është sekuestruar. Një javë mbasi Fationi Hoxha në këtë studio thotë, do vidi kush ta sekuestroi këtë telefon celular?
A do zbardhet në njëherë dinamika gjëra. Po pra, ka pasur shumë, ka pasur shumë hapa, ka pasur shumë hapa të cilat për vjen ndërmarrë, thika nuk është gjetur, që ka masakruar me shiko, gjithmonë ne ndodhemi në situatat e një kronike të parelajmëruar. Të paktën të gjitha rastet që kam ardhur në këtë emision, të gjitha kanë qenë këto situata kanë qenë situata të parelajmëruara, por për shkak të defekteve të ndryshme dhe hapave në sistemin ton, të cilat nuk janë ndërmarrë, kemi precipituar situatën deri në vdekje. Më njoftojnë që është komisariati numër 1 në Tiranë. Numër 1, po. Po, komisariati numër 1 në Tiranë. Faleminderit për emrin e zonjës, emrin e punonjësit policisë, komisariati numër 1 janë të dhëna që po i mbledh të gjitha kolega ima Ani Lakmata. Po, patjetër të njoftohet më njëherë punonjësi të marrë denoncimin për urdhë mbrojtje, nuk është as prokuror dhe nuk është as gjykat e cila vendos për urdhrin e mbrojtjes. Ka detyrë të marrë denoncimin e qytetarit, ti tregoj rëndësinë e duhur qytetarit për çfarë është atje, për çfarë ka të veshur uniformën dhe pastaj çështja gjykohet në gjykat. Jemi pikërisht në një situatë tillë e cila, nëse sot vazhdojnë drita të jenë përsëri të prera, atëherë situata agravon dhe mund të shkojë në një konflikt. Unë po paralajmëroj ta dëgjojnë të gjithë që ky punonjës i cili guxon i veshur me uniform, mos të marri thjesht denoncimin e një grua të dhunuar, e cila është në një proces gjyqësor, në të drejtën e Zotit për të kërkuar zgjidhjen e martesës dhe për shkak se ka guxuar ta thyej këtë model të mos ndënjes prap në dhunën e bashortit, shkon tani e mori hapin e parë. Pra, vuajti kaq vite të ndërmarri hapin e parë, shkon tani te punonjësi, punonjësi nuk i merr denoncimin se i thot, unë nuk merren se t'jan prerë ty dritat. Në një kohë që ju e shikoni, ishte paralele një ta ngjarje, pra arrinin të mbyllur me çelës, dhe këta arrinin të mbyllur me çelës në banesën e tyre, sepse kanë frikë, sepse shkon disa herë vjeri i denoncon dhe i thot që unë duat i nxjerr nga shtëpia këta, tani kur shkon kjo të denoncoj që ky, pavarësisht se kontratën e ka pezulluar në mënyrë të palishme, ju pret edhe drita. Nëse ti më pret drita dhe unë shkoj ankohem dhe ti si punonjës i policisë nuk më bën asnjë gjë për këtë, çfarë duhet bëj unë atëherë? Okay. Atëherë unë duhet ta zgjidh vetë. Atëherë prandaj jemi përpara një pikërisht situate të paralajmëruar. Edhe në këtë rast, unë mendoj që një person kaq i dhunshëm, që futet në zyrat e bashkisë së vendit ku ka qenë dhe ka jetuar në Roskovet, shkon dhe kërcënon, ai ka bërë vepër penale që në momentin që është futur brenda në zyrë dhe ka thënë, nëse ti nuk ma jep këtë mua, unë vras veten ose ju vras juve, ka qenë vepër penale, ka dashur të denoncohet me kohë ky personi. Në mënyrë që prandaj kanë seriozitet. Çdo hap dhe çdo veprim duhet të ketë seriozitetin e vet, sepse pasoja bëhet male dhe vjen te kjo pasoja që vritet njerëz pastaj. Mirë, ka shumë për të diskutuar, sidomos ka shumë për të diskutuar. Stacionit ka shumë, ka shumë për të diskutuar. Dalim në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi në pjesën e tretë të fundit të këtij emisioni. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejt për Drejt. Vajtja e grupit ton të xhirimit në Vidhish nuk mbaron këtu. Kemi të tjera materiale, të tjera dëshmi, japim dëshminë e Xhexhait të Fationit. Çfarë sa bashorti? A di se më sa ju po huat që ju telefonoj, po çfarë ju tha? Bashorti ishte në ushim. Dëgjoj ulurima apo dëgjoj ndonjë zë që ishte duke thirrur ndihmë? Zë, ndihmë. Ndihmë. Kishte frikë bashorti juaj nga Xhevairi? Po e ka patur dhe grua vetëm, s'kishte edhe burra. Do vjen mua, unë bëm jam duke ardhur nga puna, aty dhe lokali aty, më thotë, ku jem, dhe më, këtu jam, o burra pa qande, o burra me të telefonin, dhe, pa të njësa ju kënë punë, me të thonë, dhe dhe, ma pa të njën telefonu, duke i qarë, që ke dhe, këtu të ua burra, shu, që sa e përdoj punë, që ke, aty, ndërkoj ishe duke ardhur nga puna? Duke ardhur. Në shpilë. Mua pa të një telefon, me i pacioni, unë së mata me të vjetë uve rashtë atje, rashtë të lesa ime të. Ne kemi foto brazejnë, i flisim brazejnë, po bërë nuk mirë të veshë. I flisim qaj shuve, qaj shuve, qa bërë në shumë. Po kliki, kishit folu ndë njërë? Po si, kënë kishit folu. Pse nuk e pranon të me rushen? Pa të nga opinioni juve, nga ju që kishit gjuar që keni kriva një mendim, po që farë rësue nuk e do të? Po, ta shi dhije, sa më zdojnë në musa para, do dhe këte, nuk e di. Mund të adhunon të Fationi babaj e ti? Jo, Fation jo. Jo. Kur, Fation se bëdhe, Fation ka qenë, ne kemi me majë gojtë si njëri të mirë, djallë të mirë.
gjithse mori dhe merrushë. Nuk u rin ato. Ja, i pa fotografit, si apo aty pse e donte? Ai sigur ata tallë merrushën. E donte. Ne mishëm me shpirt. Kjo është intervista e Xhaxhait Fationit, atëre Eduard, duke marrë për shkrimin e ngjarjes së nënës së Fationit të Xhaxhait. Një ngjarje paralajmëruar. E kemi thënë për të disatën herë, dua të bëj një analizë dhe të kuptoj idenë e 61 vjeçarit. Pra, është një ngjarje paralajmëruar jo vetëm për Merushën, por edhe për vajzën. Me sa duket nuk e ka çuar deri në fund 12 vite më parë atë çfarë kishte thënë për vajzën, por sa si duket mbi vendosja e po të njëjtit problem brenda familjes, rënja e pjesës diktatore ose ai mbahej si njëri autoritar brenda familjes, brenda fshatit, brenda gjithë institucioneve, të cilët lëreni këtë njëri se është nervoz, kështu e ka natyrën e tij, madje punuesit e bashkisë kështu thonë, ne nuk e kuptonim kur fillonte, domethënë nervozizmi i tij dhe kur ai bënte gjërat duke bërë edhe shaka. Nuk arrinim ta kuptonim një gjë të tjetër. Dhe të gjithë e shmangnin këtë njëri, pavarësisht se disa informacione që duan ta disinformojnë ngjarjen, që nuk janë paguar policët e zonës, nuk e din policët e zonës e tjerë, ne nuk marrim përsi për të hedhim baltë, por ama të zbardhet ajo çfarë dëshmojnë prej kaq ditësh në këtë studio. Sfurkun do të jap një informacion shumë të rëndësishëm që ka vrarë Merushën në momentin e parë, thika nuk është gjetur. Ndërsa Sfurkun e ka gjetur djali i Fationit, 8 vjeçari, 2 ditë pas ngjarjes. E kupton se çfarë ka ndodhur? Domethënë policia ka shkuar në momentet e para dhe nuk ka shkuar më. Ne flasim kot, më duket në këtë studio, se policia e shtetit nuk paska as zyrë monitorimi në lidhje me mediat. Tani gjithë njerëz janë prononcuar përballë kamerës apo jashtë kamerës kanë një gjë të përbashkët. Pra e kanë njohur gjithë si person problematik. Por ama nga institucionet nuk njihet si person precedent, sepse nëse do ishte njohur si person precedent, atëherë je bindur që nuk do ishte brenda shtëpisë, por do ishte brenda. Precedentet kanë qenë sepse punonjësit e policisë sipas gruas së vetë Xhevairi nënës Fationit vinin dhe i thonë do rrishur sepse për ndryshe të futën brenda. Po sakt pra, këta i kanë thënë gojarisht, po un them veprimet institucionalisht, pra nuk do ishte brenda katër murave, po do ishte brenda. Po mos veprimet nga ana institucionale kanë bërë të fuqishëm Xhevairin, sepse nuk ka funksionuar kjo hallka dhe mos harojmë ne kemi patur edhe ngjarje të tjera, bëhet fjalë për disa zona të cilët janë ku akoma nuk vepron do thot mbi ligjin juridik, por vepron më tepër mbi ligjin norma drejtë zakonore. Pra dhe këto e pengon njerëz zakonisht shumë procesin e mbarvajtjes, nga problematika familjare drejt marrjes së veprimeve juridike. Më pozicionohesh pak tek problematika e 2 viteve e gjysmë më parë, 3 viteve, një incident që ka ndodhur në dhomën e gjumit ku kanë qenë të dyja gratë duke fjetur, i ish gruaja e Fationit edhe Merushja, dhe natën ka hyrë brenda Xhevairi. Ne nuk e dim se çfarë ka dashur dhe kush ka qenë qëllimi Xhevairit, por ish gruaja e Fationit i ka rrëfyer vjerrës. Vjera i ka thënë bashkëshortit të saj që çfarë ke bërë, se ajo prej 20 vitesh nuk flinte me Xhevairin, edhe kjo një problem shumë i madh. E kupton Eduard, çfarë fasade, çfarë familje fasade ne pas kemi pasur, dy gratë flën. Shoqja e Fationit, në atë kohë bashkëtuesja, Merushja, Ndjera, edhe ish gruaja. Unë nuk e kuptoj çfarë bonin të dyja në të njëjtën dhomë. Kjo mbetet, ndoshta Fationi mund t'i japë edhe një përgjigje, domethënë e ka dhënë në këtë studio, e ka dhënë Fationi. Por ama duhet të kuptojmë, nëse këta kanë qenë gjatë gjithë kohës në thundrën e dhunës, bëhet fjalë do të thotë që asnjë femër nuk dëshiron që të jetë në një krevat me një femër tjetër, sidomos brenda familjes, duke patur dhe bashkëshortin brenda familjes. Por ama duhet harrojmë që dhuna apo frika ndaj lajmeve të vrasjeve, sepse bëhet fjalë për një familje që gjatë gjithë kohës ka qenë njëti refren që do të vras. Pra iknin nga shtëpia, pra një person ne duhet të mësohemi kulturalisht edhe të kuptojmë disa gjëra. Po kjo vjen edhe pak domethënë duke sensibilizuar dhe njerëzit, që një person brenda një familje mund të ketë ndërtuar një shtëpi, një kaçe dhe 5 kaçe. Ai mund të jetë pronari këtij objekti, por kur nuk bëhet pronari një person e pronari familjes. Po? Absolutisht jo. Dhe prindërimi nuk nis vetëm momentin që ti ke lindur fëmin. Prindërimi nis në momentin që ti ke menduar, planifikosh për cilë në jetë një fëmijë. Pra që në momentin e shtatzanisë që aty fillon kujdesi, ndaj bashkëshortës dhe më pas fillon kujdesi plotësisht i fëmijës. Deri në moshën 18 vjeçare kur fëmia është i gatshëm, i aftë, ka plotësisht drejtat e zgjedhjes, siç janë edhe ana juridike, do thotë e veprimtarive, votës edhe gjitha. Pra prindërimi akoma vazhdon dhe kur fëmia është në derën e burrit, se ne mendojmë që po iku goca në derën e burrit çdo përgjegjësi kalon. Jo, mund të prindërosh në distancë, të japësh më të mirën tënde. Por ne duke ndjekur gjithmonë këta modele, të cilët na vijnë nga shekulli i kaluar, ne mendojmë që çdo gjë e errë fëmia duhet pyesi prindërit dhe nuk mund të bëj asgjë. Çfarë modeli është zonja nëna e Fationit?
e cila nuk e një aparatin celular, nuk ka mbajtur kurr, nuk ka fjetur prej 20 vitesh me burrin, është dhunuar pse vajza u dashurua dhe iku në mënyrë kaçakshe nga shtëpia dhe zgjodhi dashurinë e saj. Nuk ka ikur vajza në mënyrë kaçakshe nga shtëpia, është detyruar plotësisht nga rrethana. Edhe Fationi prandaj nuk e divorconte gruan e parë se ja kishin bërë prindrit, ose më mirë e kishte bërë xhevairi. Atëherë nuk ka patur fuqi në momentin që është bërë zgjedhja dhe ka pranuar atë. Derisa e ka kuptuar ish gruaja e Fationit se çfarë po ndodhte me këtë shoqen e Fationit dhe me këtë shoqen e saj që vinte fillim bashkë. Dhe është larguar vetë, ka nuhatur gjithçka. Prandaj që nosha dhe Fationi dhe ish bashortja Fationi duke gjendur në rrethana të tilla, kanë kuptuar që është bërë një martesë gabimisht për rrethanat që janë detyruar të bën, sepse ne flasim për një model familjar, për një prind që sot na vjen keq se ajo është ndier, se po ishte gjallë do kishte mundësi edhe për ta zgjeruar, por flasim për një lloj prindi që mund t'ia ketë zgjedhur dhe ja ka sjell si nuse, pra e ka marrë të gatshme, e ka marrë referencën gati nga prindërimi. Nosha nuk ka patur mundësi ta njohë, të dalë, të krijojë iden apo bindje që vërtet duhet të jetë gruaja apo partneri i tij për të ardhmen. Të falenderoj Eduard, dua të kaloj prapë tek hetimi. Po mua më shqetëson, gjithmonë. Nuk kam një deklaratë të policisë, të paktën të bërë publike çfarë ndodhi atë ditë. Po e vi, gazetarët asbardhin. Po e vi, është e vërtet. Dhe në të gjitha ngjarjet të tilla që kemi pasur në këtë emision, ndryshojnë shumë rrethanat faktit, por ajo që ngelet e njëjtë është për herë që një indiferencë totale, jo vetëm shoqërore, e komshive, e njerëzve të dashurve të tjerë, familjarve të tjerë, por një indiferencë totale e këtyre institucioneve ligjë zbatuese. Unë nuk e kuptoj, do me thënë se si mund të vishë, në familje ti thuash atij që shiko mos bëj më kështu ti dhe të largohesh. Pa kuptuar se çfarë pasoje mund të krijojë një sjellje e tillë, ose pa pasur pa përgjeshmërinë ti si institucion që ta parandalosh një gjë të tillë. Ti në momentin që ke konstatuar që ky person është i dhunshëm, ti do të shkosh kësaj pune sipas ligjit deri në fund. Sepse nëse nuk i shkon deri në fund, do të vazhdojmë e vis të jemi në këtë lloj situate. Tani, me vdekjen e autorit të kësaj ngjarje, policia vajti në Vidhisht, aty ku ndodhi tragjedia. Kam parë me rushen, kam bërë nuk kryerjen e vendit të ngjarjes atë moment. Ka vajtur prokuroria sipas. Mbrapa, pse nuk shkon policia edhe pas thirrjeve të Fationit për sekuestruar telefonin celular? Pse djali i Fationit, 8 vjeçar, gjen sfurkën e gjyshit me gjakun e Merushës 2 ditë më pas? Ku është thika që ka masakruar? Këto janë çështjet e hetimit pasaj, kjo është çështje e prokurorisë dhe kjo thirrje duhet i bëhet prokurorisë, e cila duhet ta marrë prokuroria rrethit gjyqësor fier, mendoj, për shkak të edhe pse ka vdekur autori ngjarjes. Patjetër, edhe pse ka vdekur autori ngjarjes, përsëri hetohet për atë, edhe pse ka vdekur autori ngjarjes. Po kjo është çështje investigimi tani. Detyra e kësaj në bazë kodit procedurës është detyrë e prokurorit tani. Pra, Fationi shfrytëzoi këtë hapësirë këtu them Fationit që nëse ka kërkesa të tjera tashmë duhet ja drejtoj prokurorisë rrethit gjyqësor fier, megjithëse ajo e ka detyrë ta bëj vet, por edhe kryesisht Fationi dali njëherë nga gjendja e rënduar emocionale. Por është çështje e prokurorisë, nuk e ka më policia. Dhe vjen oficeri i policisë gjyqësore pastaj bën gjitha veprimet e duhura. Në fakt grupi ynë nuk ndaloi vetëm në Vidhisht, ka shkuar edhe në fshatin në Suk, aty ku është familja e Merushës, prindrit, japim ngushëllimet tona të drejtë për drejtë kësaj familje, tre fëmijët e Merushës në mënyrë shumë të mjerueshme dhe këtu gjej vendin për të falendëruar bashkinë Eroskovecit, pamje të cilat do të na vinë në kohë reale, ndihmat e kësaj bashkie, por njëkohësisht dua të falenderoj edhe bashkinë e madhe të Fierit dhe sidomos kryetarin e kësaj bashkie, zotin Armand Subashi, për gjithë suportin që i ka dhënë grupit ton të xhirimit. Ne do ndjekim një material të përgatitur nga kolega ime Anila Kmataj se çfarë ka ndodhur në shtëpinë e Merushës Hazizi, çfarë kanë thënë prindrit e saj, por sidomos nëna. Telefonata e fundit që ka pasur 10 minuta para se Merushja të masakrohej nga ana e 61 vjeçarit. E ndjekim dhe rikthehemi në studio. E deri tek bashkëtesa me Fationin. Ajo tregoi se fëmijët e kanë kuptuar se nëna e tyre nuk jeton më. Madje baba i Merushës i kishte dëgjuar fëmijët të flisin me njëri tjetrin që nëna e tyre ka ndruar jetë. Dhimbja dhe lotot në sytë e tyre flisin më shumë se fjalët, por brenga dhe mlefi ndaj shkakut që çoi në këtë vrasje ishte i madh. Nëna Rofeu telefonaton e fundit me Merushën, vetëm 15 minuta më parë se të ndodhte krimi, ku Merushja i kishte pohuar se po qëndronte në dhomë me kyçur dhe se kishte parë që xhevairi nuk ishte aty, por ishte larguar me bakti
dhe kishte pohuar se do dilte jashtë të hapte disa rroba. Nëna thot se i kishte thënë se Xhevairi ishte aty vërdall dhe e kishte porositur, ki kujdes, sepse gënjen sikur është larguar. Ky ishte momenti i fundit me vajzën, sikur ta parandjente se diçka po i ndodhte. Nëna dhe babai pohuan se jeta e Merushës nuk ka qenë thjesht. Ata rrëfyen se vajza e tyre nuk ishte dashur kur të kthehej në të njëjtën banesë ku jetonte Xhevairi, por dashuria për Fationin theu çdo barier. Për këtë histori, nëna pohon se Fationi kur u njoh me Merushën, nuk i kishte treguar se ishte i martuar dhe kishte një fëmijë. Edhe pse kishin kohë gjënjeshin, lidhja e tyre u servir nga të dy si një misi, që me sa duket ka nisur edhe me ishnusen e Fationit. Pasi të dyja së bashku ishin bërë shoqe dhe shkoni në shtëpit e njëra tjetrës. Nëna tregoi se Fationi e kishte çuar Merushën në shtëpinë e tij, kur brenda saj kishte edhe gruan dhe fëmijën. Ata dueshin shprehet familja, dhe Merushja dha jetën për dashurinë. Nën zë dhe jashtë kamerave, fshinja apo banor të fshatit gjykojnë gjithë ngjarjen, edhe pse Merushja nuk jeton më dhe Fationi shkon fshehurazi tek barri për t'i çuar një trëndafil të madh të kuq, ashtu siç bënte dikur. Një histori dashurie me një fund tragjik, ku personazhi kryesor mbeti në jetë me një ndjenjë faji që do ta vuajë tërkohën. Materiali fundit edhe njëherë ka shokuar pikërisht specialistët tan duke nisur kështu debatin. Dua të falenderoj edhe njëherë Bashkinë e Roskovecit dhe kryetaren e bashkisë zonjën Majlinda Bufi për gjithë suportin që na ka dhënë ne si media, por sidomos edhe stafit e misionit me zemër të hapur dhe kryeplakun e fshatit Sug zotin Kujtim që nga momenti i parë i ngjarjes dhe deri në këto momente që flasim, një nga bashkpunëtorët i cili ka këmbgulur fort që prindrit e me Rushes të flasin, ashtu si që kanë dhënë detaje për kolegen time. Atëherë, zonja Rita, ndërkohë që Fationi ka dashur të shkoj pikërisht tek varri me Rushes dhe në varrim, se u gjukua shumë edhe nga publiku në atë kohë, ka një përplasje mendimesh, familjarët thonë nuk e ka kërkuar, ndërkohë Fationi thotë e kam kërkuar, nuk më është lejuar. Sepse dhe vetë ndjera, prej 3 vite që jetonte me Fationin, vetëm vitin e fundit ka filluar të shkoj dhe në muajin e fundit ka filluar të shkoj me Fationin tek familja e saj. Nuk e di si janë gjërat brenda familjes Merushës. Po mendoj që fëmijët jetonin me gjyshin. Shikoj, mendoj. Ato bëjnë fajtor Fationin për rikthimin në shtëpi, pse duhet të rikthehej ke Xhevairi, familja e vajzës. Shikoj. Në këtë studio të paktën kshu kanë thënë. Unë nuk mendoj që familja e Merushës, ndoshta dhe jam gabim, por nuk mendoj që familja e Merushës është jashtë ati ciklit të mentalitetit të familjes Fationit. Po. Sepse bëhet fjalë për njëtën zonë rurale, bëhet fjalë për po thueset njëta tradita, po të shikojmë edhe martesën që i kanë bërë edhe Merushës, që ja kanë bërë të shpejtuar, se ka dashur atë burin e parë. Gjitha këto, nuk mendoj që ata i shëndrojnë një niveli tjetër të kuptuarit të kësaj lidhjes midis Fationit edhe Merushës. Kështu që në këtë kuptim dhe ata kanë paragjykimet e veta. Merushës ishte pikërisht për Anduel Qerozin, ish bashortin e parë të Merushës, i cili ka deklaruar me paturpsin më të madhe në studion e emisionit me zemër të hapur, që dua të bëja dënien e djalit të dytë dhe të tretë. Kjo gjë i ka vrar ata, sepse prej kaq vitesh Anduel Qerozi nuk është përkujdesur dhe nuk i ka telefonuar kur fëmijët e tij. Fëmijët i mbanin prindrit. Po, e Merushës. Prindrit e Merushës. Kështu që në këto kushte nuk mendoj që dhe ata të familjes së Merushës, prindrit, kanë dashur për lidhjen që e dytë që ka bërë Merushja. Tani, nëna e Merushës do kujdestarinë atyre tre fëmijëve që me shumë të drejtë i takon apo jo? Okej, patjetër. Po ky është një proces tjetër gjyqësor që do t'i nënshtrohet parashikimeve të kodit familjes e gjitha këto, që është shumë e qartë dhe ajo do shkojë në këtë proces sepse ndryshe nuk ka si ta fitojë kujdestarinë. Kanë atësinë e Anduel Qerozit, i cili në këtë studio ka deklaruar që unë dua të kryej analizat e ADN-s. Është drejta dhe aty të shkojë dhe ta kryej analizën e ADN-s, s'ka asnjë lloj problemi, mund ta kryej. Ka jetuar në shtëpinë e tij kur ka lindur të tre fëmijët. Patjetër, shiko. Në 2017-ën e ndjera sipas policisë së Beratit ka bërë denoncimin për dhunë familje, që Anduel Qerozi e ka dhunuar. Nëse do më pyesë
njësje si Margarit, si prind, si qytetare, unë do të thoshe akte që këj nuk ka qenë as pak momenti i dur që këj duhet kërkon të ADN-në e fëmijëve, nëse ka pasur dyshime. Gjithsesi, ka dëshirë ta kërkoj, le ta kërkoj, nuk është ndonjë problem i madh. Këtu bëhet fjala, interesi më i lartë i fëmijëve këtu qëndron në këtë. Kush do përkujdeset për këta fëmijë? Dhe gjykata, baba i tyre nuk është përkujdesur. Po nuk është përkujdesur asnjëherë, po të gjitha këto rrethana do të merren parasysh në gjykimin e gjykatës. Kur gjykata t'japi verdiktin e vet, do të marri parasysh të gjitha këto rrethana. Fëmijëve, babai Merushës kishte dëgjuar që fëmijët madje duke diskutuar me fëmijët e tjerë të lagjes, kishin thënë edhe rrethanat, që mami ka vdekur dhe mami na e kanë vrarë. Po, patjetër kjo është e dhimbshme, kjo pikërisht këtë them, pra gjykata do marri parasysh interesin më të lartë fëmijëve. Por në lidhje me pyetjen për të thënë tamam përgjigjen për pyetjen që u bë, mendoj që edhe Merusha ka pasur pengesat e veta nga familja e vet, në lidhje me lidhjen e dytë që ka bërë dhe fakti që ju sa e konfirmuat vetëm në vitin e fundit takosh si me familjarët e vet, si sepse me thënë të drejtën, jo vetëm atje, po unë sapo ju thash që mentaliteti tillë është gjithë shoqëror në Shqipëri, pak a shumë minus e plus është i njëjti mentalitet. Kështu që unë mendoj që këtu ka një kompleksitet të rrethanave që e kanë krijuar këtë ngjarje. Por ajo që edhe një herë do theksoj, edhe një herë çdo organ ligjbatues i këtij vendi që e ka detyrim ligjor të lutem të heqi dorë nga kjo indiferencë, nga kjo neglizhencë, sepse po ndodhin ngjarje të tilla të përsëritura. Faleminderit zonja Kola edhe për denoncimin live dhe të drejtë për drejtë me cilën po merret kolegja ime. Atëherë, dua ta falenderoj të më falni edhe emisionin me zemër të hapur sepse ishte një rastësi që ndërkohë mua të shqetësuar më merrni dhe ishte kishte një paralelizëm të frikshëm që pikërisht një zonjë shkonte sot në Tiranë të denonconte një rast të tillë i cili mund të bëjë burimin një dhune më të agravuar dhe vet organi ligjzbatues nuk e merrte parasysh. Falenderoj Manilën që u mor. Falenderoj misionin në korrekt me këtë ngjarje. Ndërkohë mendoj që edhe fëmia më i madh 8 vjeç, e din me saktësi dhe që nëna ka vdekur se ishin në varrim, por dhe çfarë ka ndodhur si ka vdekur nëna. Ne patëm një lloj diskordance për sa i përket informacionit, pra fëmijët ishin të ekspozuar, ndërsa familjarët thoshte që fëmijët nuk dinë gjë. Pra fëmijët ishin të ekspozuar, ne kishim foton që ishin me lule duke përcjellë mamën e tyre në banesën e fundit. Dhe ideja është kjo që prindit e Merushës mund të merren shumë kohë me analiza do thotë si ka ndodhur dhe si ka vijuar ngjarja që ka ardhur deri në fundin tragjik, po ideja tani po themi që pjesa kryesore është hier tre fëmijët. E para që ajo patjetër është synimi i saj dhe mund t'i marrë se ka disa avantazhe në marrjen e fëmijëve në kujdesari, por gjëja kryesore dhe imediate është që të kenë një lloj suporti, të kenë ndihmë e nevojshme për sa i përket çdo 2 vite këta fëmijë dhe dinë se çfarë ka ndodhur me nënën e tyre, duke ja treguar dhe fëmijëve të tjerë sa e rëndë është gjendja, lutam. Visi, gjendja është prandaj po themi imediate me një hershme që të ketë një ndërhyrje të shërbimit psikologjik tek fëmijët. Po Fationi, do lidhemi me bashkinë e Roskovicit në zonjën Majlinda Bufi, po patjetër. Po flasim për fëmijë se Fationi është person dulë dhe Fationi e di shumë mirë ku duhet kërkojë ndihmë. Gjendja e Fationit është e rëndë. Është shumë e rëndë sepse edhe në studio dhe për sa i përket gjithë intervistave që ka qenë një gjendje shumë të ngarkuar dhe një gjendje shumë thellë emocionale. Por në krahasim me fëmijët Fationi është person adult dhe mund të jetë më i aksesueshëm në marrjen e shërbimeve sociale. Ti një informacion që më vjen tani në kufje nga kolega ime Anil Akmataj, ti e di që nëna e Fationit akoma nuk flet me Fationin? Unë nuk e di çfarë pengon këtë zonjë për të folur me birin. Aty ka patur disa bariera, disa mure brenda mureve të shtëpisë, të cilat e nuk i dim do thotë për çfarë janë dërtuar dhe si mund të shëmbën, por dim në më thonë këtë që ajo që s'duhet ishte bër tani ka ndodhur që një person ka kaluar mure dhe ka thyer dhe i ka dhënë një fund tragjik disa. Po mendoj që nëna tani flet sepse ju e dini më mirë se jeni psikolog, e dini më mirë se mua, po ndonjëherë viktima mësohet aq shumë me dhunën sa e bën pjesë të saj dhe nuk mund të jetojë ndryshe pa ato dhunë. Ajo mendon tani që Fationi, mendimi im, Fationi është shkaktari i kësaj gjendje, nuk thotë që është Gjeva Iri shkaktari i kësaj gjendje, po thotë është Fationi në mendjen e saj. Edhe i mbajnë qendrit Fationi. Saqë un thash pak më parë. Nuk kam kohë lutem. Ajo ka fituar një pafuqi të mësuar nga dhuna që është zgjatur në 10-10 vite në dekada, prandaj që. Atëre, më duhet ta mbyll. Faleminderit, ka shumë për diskutuar për këtë ngjarje. Un shpresoj që ngjarje të tilla paralel, ashtu siç u denoncua një tjetër live në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, të mos ndodhin më. Falenderoj edhe një herë kolegen tim Anil Akmataj, operatorin Klodian Shena, montazhja Ardita Katragjini dhe bashkëpunëtorin tjetër Agim Karaj. Faleminderit të gjithë ju që na keni ndjekur drejt për drejt në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, në televizionin News 24, në radio News 24. Faleminderit nga zemra për gjitha komentet tuaja.
mesazhoja që i dërgoni në kohë reale, por ju lutem pa përdorur një fjalorje etik, pa ofenduar askënd. Në rrjetet tona sociale gjithmonë në tema të tilla sensitive, gjua juaj është pak e ashpër në Facebook dhe në Instagram. Na gjeni emisioni me zemër të hapur, aty jepni komentet tuaja në lidhje me temën e ditës, por njëkohësisht bëni dhe denoncimet tuaja për të bërë pjesë e kësaj studio. I keni të gjitha mënyrat e kontaktit se si mund të na kontaktoni. Ndërkohë emisionin e plot dhe shumë falenderues për grupin ton Xhirimit e gjeni pas pak të hedhur në kanalin ton zyrtar në YouTube. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen tuaj. Bashkë takohemi në ditët në vim. Deri atëherë, miru takofshim.